Shumë banë. Ta, shumë tuta të merë. Të merë, burë, kur e sheve. E sheve. Fati është karakteri një rjut. Radish. Kush ishte? Kush? Një talent i fërë. Ajo që fenomen. Ska ardhë njëri studin opinionit që emision në parë me Dalaj Serbes. I bëri mu të treta. Ja. Po më lo keqe nuk ishte, jo. Ishte, ajo ishte ju grida, i thashëm kërë se mire të thonë. Jo, më mirë se grida ke. Grida e rënë e parë ka ardhë për turizmin, ka qenë me këshu. Kjo ishte, nuk i binde fjallë në tokë. Bajmënd që në emisionin e parë si Kryeministri Shqipërisë në tetor të vitit 2013, keni bërë këtë deklaratë. Ndalimi i portit plerave ishte një zotim, i ka hershëm.